أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم جل شأنه فالندريم صلوات السلام برشندت تونا يا درغ محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جماعة برانيشم سيج الأمروم ma herët, para disa ditëve, se do të fillojmë me hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Hadithet e shkurta, ku hadithet lidhen njëna mes tjetrës, me tema, hadithet të cilët na sqarojnë neve se si duhet të jetojmë si musliman. Sepse shumë prej nesh e shikon imanin e ti, atë besimin, apo islamin në brëndësin e ti. Imanin e vetë, mendojnë se nëse ka imanin, pa dyshim se është njën nga sebepët të cilët muslimonin e shpoton imani edhe në dunjo dhe në ahiret, po nuk mjafton me aqë. Duhet të shikohet edhe veprat të cilët e boni jashta imanit, veprat të cilët janë të dukshme, jo vetëm imanin e ti, unë jam musliman me zemër, unë i besoj Allahut, kurse sa i përket punve të cilët i bën ai, nuk janë nga islami. Andaj, ne do të mundohemi të shpjegojmë disa hadithe, ku pejgamberi alayhi salatu wassalam na shpjegon, na tregon neve se si duhet të jetojmë jashta xhamis, se si duhet të jetojmë me njerëzit, se si duhet të jetojmë me popullin edhe jashta këti objekte të cilët jemi ne. Pa dyshim se fjalët e pejgamberit alayhi salatu wassalam nuk kanë qenë nga hamendja, nuk ka folaj vetë qka i ka mendu, por fjallët e ti, si shtotë Allahu Gjellëshan, hua ma jenë tiku anil hawa, in hua illa wahi juha. Fjallët e pengamirit, të cilët në kanë transmitu neve, në ka tregu pengamirit, alayhi salatu wassalam, kanë qenë fjallët qka janë shpalë, qka Allahu ja ka shpalë ati, edhe aj pastaj neve në ka kalzu. Andaj, fjallët e ti, nuk janë shkele shko, po duhet të ti marmi edhe ti praktikojmë njëtën tonë. E kemi librin Allahut edhe e kemi sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Si thot pejgamberi alayhi salam haxhin e lamtumirës, nëse ju me këto dy një musliman punon këtë botë, do të shpoton me librin Allahut dhe me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Nuk ka mundësi një musliman me jetuar vetëm me Kur'an. Pa sunetin e pejgamberit alayhis salam, pa fjalët e tij, pa veprat e tij. Sa Allahu neve na thot fale namazin. Kush na shpjegon neve si falet namazi? Pejgamberi alayhis salam. Allahu neve na thot bane haxhin. E si bëhet haxhi na kallzon pejgamberi alayhis salatu wassalam. Andaj, nëse ne dojmë të jetojmë këtë botë, duhet të kemi dyshina, di rrugë. Rrugën e Allahut, Allahu neve çka na urdhënon, edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam çka na urdhënon neve nëpërmes haditheve të tij. E fjalët e tij, hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, të cilët i kemi ne sot në për libra, janë 6 libra më të mëdha, të cilët i kanë përmbledh hadithet e pejgamberit alayhi salam. Fjalët e tij, veprat e tij, pëlqimet e tij. Është Buhariu që është libri më i sakt pas Kuranit. Kurani është fjale e Zotit. Pastaj, si liber, është libri cili i ka përmledhë fjallët e pejgamberit a.s. Libri ma i sakti hadithëm është Buhariu. Pastaj vjen Muslimi, pastaj vjen 4 libra tjerë, të cilët janë Ebu Davudi, Tirmidhiu, Ibn Maja, edhe Sunen Tirmidhiu. 4 libra të hadithit, të cilët dhe vjen mas Muslimit, e të këto ka hadithet që janë të vërteta, ka hadithet të cilët janë edhe të dopta. Kurse libra, apo hadithet më të sakta, i përmledh Buhariu dhe Muslimi. Andaj sot do t'ja fillojmë me një hadith të pejgamberit alayhis salam,
ku ky hadith Buhariu rahmetullahi alej, Allah e mëshiroft, e fillon librin e tij me këtë hadith. Për me e ja edukue nefsin e tij apo veten e tij se çdo vepër çka e bën për Allah, Allahu ka me paguajt edhe në dunjë edhe në ahiret. Hadithi i cili na tregon për sinqeritetin e vepra, se duhet dhe veprat e tona në dunjë të jenë vetëm për Allahun xhelleshanu, e mos tjenë për adete, e mos tjenë për sy e faqe, për dikan tjetër. Nëse veprat e tona janë për adete, nuk i se vapë. Nëse veprat e tona janë për dikan tjetër, jashtë a Zotit tanë, ajo vepër bëhet batil të Allahu, nuk pranohet. Hadithi gjendet në librin e Buhariut dhe Muslimit, nga Omeri radiallahu anhu. E këtë hadith e transmeton vetëm Omeri, nuk e transmeton asni sahabi tjetër, vetëm Omeri radiallahu anhu, i cili ka qenë khalife i dytë mas Ebu Bekrit. Khalife i dytë mas Ebu Bekrit, ka qenë Omeri radiallahu anhu, i cili thot e kam dëgju për nga mirën alejhi salatu wassalam duke thonë, innamal a'malu binniyat. Veprat vlerësohen te Zoti sipas qëllimit ti çka e ke. Veprat vlerësohen te Allahu sipas qëllimit çka e ke. Wa innama likulli imrin ma nawa. Edhe çdo kush e merr hisën e vet ma çka e ka pas qëllim në jetën e tij. Andaj, çdo vepër konsiderohet e merë shpërblimin si pas një jetit që ka e ki. Nëse e ki për Allah, veprën tënde, andaj do të pagu është Allahu Gjellëshan. Po nëse e ki për sy e faqe, ajo veprën nuk pranohet Allahu Gjellëshan. Paset të nga mirë a.s. Femen kene hijgjretuhu ila Allahi o Rasuli. Fe hijgjretuhu ila Allahi o Rasuli. Kush e ka, kush ban një jet me bo hijgjret për Allahun dhe për nga mirën a.s. Hijgjreti do tjetë për Allahun dhe për nga mirën a.s. do t'kite se vop. Pa i cili ban hijgjret ndu njo për të mirat e kësoj bote ose për martes, andaj edhe shpërblimi do tjetë për qatë. Ke bo njet me bo hijgjret për du njo, ki me fitu du njo. Nëse ki bo hijgjret për me umartu, ki me pas qatë shpërblim, nuk e ki shpërblimin të Allahu Gjellëshan. Andaj gjemotë të pranishëm, kjo është hadithi i shkurt i pengamirët a.s. i cili neve na jep të kuptojmë se veprat e tona duon të jenë vetëm për Allahu Gjellëshan, për hirë të Allahu. Mos të jenë për sy e faqe. Andaj si shtot Allahu subhanu ta'ala, wa ma tunfikuna illa ibtigha'a wajhi Allah. Dhe mos jepni sadaka për tjetër kan pos për hir të Allahu xhallashanu. Po ashtu edhe pejgamberi alayhi salatu wasallam i thot Sa'd ibn Waqqasit, i mëson Sa'din se si duhet të jetë veprat e tij. I thot elem o Sa'd, dije se çdo sadaka çka e jep për hir të Allahut do të shpërblehesh. Çdo sadaka çka e jep, çdo lëmosh çka jep njeriu në dunjë për hir të Allahut, do ta ketë shpërblimin, do ta merr shpërblimin të Allahut xhallahu. Edhe nëse e bën një vepër ku ti shkon dhe e ndihmon gruan tënde, apo e merr ushimin edhe ja fut në gojë gruas tënde. Nëse këtë vepër e bën për hir të Allahut, e kesh problemin të Allahu Gjellëshanu. Ama nëse ti mundohësh me indihmu gruas tënde, se nuk është haram me indihmu gruas tënde, bile është sevap, së kështë të pejgamberi a.s. është sevap i madh ti me indihmu gruas tënde familjarve tu për punë të dënjos, punë një meki, punë shpije, edhe pse ndoshta ne ketë adet nuk e kemi shqiptarët. Ama, a është në sunet, a është mirë, a është seba, po, nëse e banë për Allah. Ama nëse e banë, vëllaj, për sy e faqe, për Facebook,
se shumë prej muslimanve ton, i shohim veprat e ti, aj Allah e din, ama une po indimoj gruas time, duke e bo flinjen. Une indimoj gruas time, duke e abo, dhe më thonë duke e fshin shpijen time, apo banesën time, edhe mulen Facebook, mulen Instagram, apo Snap, apo kojë di une e kështu me ratë. Nëse ti e ban, në indimon gruas tënde, vetëm për Allah, nuk indimon për sy e faqe, nuk indimon që ti me të pa dunjoja, e kje se vapin të Allahu gjellëshon. Ama nëse ti shkon dhe indimon e fshin, apo e ban një salat, apo e ban qatë fli, edhe mulen Facebook, e nxjerrin Facebook, apo rrjetet sociale, edhe e kje për njerëzit me të pa, edhe me bo qalam, se unë e vëllaj se qfar burri jam, këtë vej për Allah nuk ta pranon. Ti po, e ki bo, ama nuk ki se vab. Ama nëse ti, thot për nga mire se mi thot sadit, edhe një kafshat goje, nëse ti ja jeb gruas tënde, e ki se vab, nëse e ban për Allah. Shikoni, nëse ti një vej për e ban për Allah, edhe nëse është e vogël, e ki se vabin të Allah, o gjellëshanë. Ulemat thojnë, ky hadith, edhe një hadith tjetër, këtë islami sillet mes dy haditheve. Këtë islami, o gjallat, që ka shpjegojnë dese, sillen të këto dy hadithe. Hadithi parë është, kjo inne me l'amalu bin njad. Veprat konsiderohen si pas njetit, apo është problem si pas njetit. Nëse e ban për Allah, e ki se vapi. Nëse se ban për Allah, këtë veprat e tuja shkojnë huqë. Namazi, dersi, zeqati, agjërimi, haxhi, këtë shkojnë huqë. Edhe dyta, çka islami sillet të kjo hadith është, hadithi ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kush e ban një vepër, një punë, një ibadet, që nuk e kam bo une, nuk e ka bo pejgamberi alayhi salam, ajo vepër quhet batil, nuk e pranon Zoti. Ka shembull, nëse dikush vjen dhe e fal namazin, dy veta i kemi në saf, njoni e ka për Allah, tjetër e ka për vota, e ka për martes, e ka pa një plak, një haxhi, një djaltri, e ka një vajz, ja ka mnu sinin asoj vajze, edhe i baba i saj hinë gjami edhe ki vjen gjami, thot përshkoj me mu falë, nga të kujt, nga të atina plakët, nga të që me ndonë të boje babgjish, ama dy veta, tu dit janë saf. Ky vjen për Allah me falë drekën, apo i këndin, ki tjetëri vjen për të shofe babgjishi i ti. Për të thoje, mashallah, dhondre, ka arë dje me mali për vajzen, edhe tash në gjami, ko ka namazli. Et, i pari i pranohet Allah, i dyti nuk i pranohet vej për të Allah, pëse se nuk e ka bo për Allah, për e ka bo për si e faqe. Edhe i cili jeb zeqatë, thot për nga mirë a.s. Kut jap zeqat, sadaka, mos ta shofe dorë e majt. Kut jap e dorë e djetë, mos ta shofe dorë e majt. Jo që me marë me më shef, po me e bo për Allah. Kut ta bësh për Allah, ama jo unë i dhash 10 dinar, 50 dinar, edhe fap, foto, e slikat, e fotografon, edhe unë i dhash 50 dinar, 100 dinar, apo 50 euro, apo 100 euro. E nëse ti e banë për si e faqe, për që të rëkanë, Allah nuk të pranon. Allah këtyre njerëzive, ditën e kiametit, kam ju thonë, ju që ka kini bo vepra, jashtë Allahot, jo për Zotin në tanë, shkoni i lip një shpërblimin të ata. Që e ki bo, u fale për babgjishin tanë, u fale për vota, u fale për me thonë njerëzit se vëllaj, këj ministri apo deputeti, kon ka musliman, atëre, ti ish problemin se në kime gjitha Allahu gjellëshan. Allahu ka me thonë, shko lip se va për njerëzive. E kush mund e ditën e kiametit me thonë se va jashtë a Zotit? Nuk ka mundësi, asë kush nuk ka mundësi me thonë se va jashtë a Allahu ditën e kiametit. Mi ish problem. E për këtë shkak, ndu një, në thë njeriu nëse e banë e veprën për Allah, shproblet. Nëse e banë për sy e faqe, nuk shproblet. Edhe, për ta kuptuar, dhe më thonë, edhe hadithi i dytë, i cili thot për nga mirë a.s. kush e ban një vepër, që nuk e kam bo une, nuk e kam bo une, nuk është
Ajo vepër nuk pranohet Allahu Xhelashanu. E tash vijnë dy veta edhe falin namazin. Dy veta e falin namazin. Njoni e fal drekën 4 rekate, tjetra e fal drekën 5 rekate. Ama edhe kjo e ka për Allah, e ban për Allah i namazin, edhe kjo e ban për Allah. E cili pranohet, cili namaz pranohet Allahu, pranohet ki cili e ka fal 4. Pse? Se kështu e ka fal për nga mirë, alisam. Po ki që i ka fal 5, nuk pranohet. Pse se nuk e ka bo, si e ka bo për nga mirë, alisam. Se nuk ka mundësi ti me bo ndë një adhurim, si shta merë mendja ty. Se adhurimet janë të kufizume. Veprat e mira, në të të cëtë janë që afroshtë Allahu, jo që si ta merë mendja ti, po si në ka thonë Allahu dhe për nga mirë, alisam. E nëse ti vjen dhe e falë, akshomin, me thonë, unë pse mi falë 3, për i falë i 4, ti s'ke bo kur gjonë. Edhe pse e kije pra Allah. Po të për nga mirë asen, me në amile e salihen, kush e bëndë një vepër, lej se alihi emruna, edhe nuk është nga ne, nuk e kam bo one, ajo vepër nuk pranohet Allahu Xhelashanu. E nëse ti e bëndë namazin, nëse ti që e bën namaz shosh dhe me fali elhamdulillahin, apo ti e bën njëtën për Allah, o Allah për e fali namazin për herë tënde, vetëm për ty. Edhe tash unë Allahu e këpër edhe janis me fali, me kënua, vend elhamdulillahin e kënan, e te hiatu lillahi o salatu o tajivat. A pranohet kjo namaz? Nuk pranohet, se nuk e kebo si e kabu për nga mirë, a.s. Nëse vend e te hiatu të kënon elhamdulillahin edhe thu, unës, a bona keq diçka? A bona keq? E kënoj vend dhe të jatin me e kënoj elhamdullajnë. Ti s'ke bo keq, hama jo vepër nuk pranohet Allahu. E për keq ka vepra që janë adete, edhe nuk i pranon Zoti, ka vepra të cilët Allah i ban batil. Sukur se këto shembuj të cilën i përmendëm. Nëse vepra për me kone e pranume të Zoti, duhet me kone me sinceritet, vetëm për Allahun, edhe me e boa dhe vepra ashtu, sikur se në ka urnu Allahu dhe pejgamberi i ti. E nëse këto dy punë nuk i ka jo vepër, nuk prano, ti gjabe ti kaldon ders, ti gjabe falesh, ti gjabe shkon haq. Nëse ti shkon haq edhe ta merë menja që une dhe të punoj ashtu si ma merë menja mu, ajo haqin nuk prano ty. Me bo haqin Stambol, me bo haqin ku e dunë në Palestin, apo me bo haqin si e ben këto shijat në Iran. Ti shko, sa du zilu rrëth qabës të ata të cilën e kanë bo, a maj haq nuk pranot, a i tavaf nuk pranot, tavafi e kanë qabe me shku e në Rafat, me shku në Muzdelife, me shku në Mine, a ma adhe po du me shku në haq tash në këtë kohën e Ramazanit, a mund është me shku, ti mund është me shku në qabe, a me bo umrën, a ma haq nuk mund është me bo, se haq e ka kohën e vete. Andaj gjema të pranishëm, ta rrumë bulaksen, zdo vepër. Nëse nuk i ka këto dy cilësi, dy punë, ajo vepër nuk pranohet Allah. Sinceriteti dhe pasimi i pejgamberit a.s. Me pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po ka vepra të cilët janë edhe adete, atë vepër ti mundesh me bo, ma nuk i se vapë. Shembull, tash, nëse dikush han ushqim, edhe ky bidi bolderi, i cili ushtron, i cili don me bua trupin, ku e di unë me, në thënë, shkon fitness, e ka nevoj për me hangër, për me pi, edhe kjo qitri i cili falet, apo agjeron. Kjo i cili e hanushim për ta man trupin e vetë, për ta bo ma razvjen, për ta bo ma të mirë, kjo i mundet me hangër buka, ma nuk ka se vapë të Allahu. Ky qitri cili e ban një jetë për Allah, e ban një jetë me angër ushqim për me mbajt Ramazan, për me agjiru, apo për me e fa namazin e të arabis, nëpse hajmë ushqim në kohën iftarit, pëse se ti tanë ditën s'ke angër, është koha i badetit në kohën e të arabis, hanë ushqim që të mbajt trupin tanë, nëse ti e hanë ushqimin me këtë një jetë, ki se vaf të Allah o gjellëshanë. A kjo tjetra është adet, ki pari hanë ushqim, por pse i ha dhe buk, apo për të mbaj trupin, ky njeri nuk ka se vapë të Allahu Xhelashanu. I dyti i cili ka shembulli dytë, dy veta la në tush, jo me një tush, po dikush la të sot,
dikush lahet me një vend, tjetri lahet me një vend tjetër. Dy veta lahen, domethënë, ky i pari lahet për shkak pastrimit. Po Allah do mu pasu, apo era vjen, era njerëz, edhe lahet. Ky dyti lahet për shkak se u ka bo gjunup edhe duhet më shprela, duhet me bo dush. E ky dyti e merë se vapin të Allah o gjellëshanu. E merë se vapin të Allah, sepse u shla me njet që u ka qenë gjunup. A ky u ka freskue, i ka arë në zetë u ka freskue, ose dy veta që shkojnë dhe lahan në liqenë, në deti. Tu ditë hudhën në deti, lahan, edhe ky i pari lahat për shkak freskis, ky i dyti lahat për shkak të marë edhe abdes, për me falë namazin. E ki i dyti e ka se vapë të zoti, ama ki i pari nuk ka se vapë, pëse se ki e ka bo për adet, e ki i dyti e ka bo për ibadet. Shikoni, ka vej për të cilët bon për adet, e ka vej për të cilët bon për ibadet. Nëse e ban vej për adetin, vetëm për adet, hanë o shqim, lash, shpër lash, ose veshësh, unë e po du mu vesh, vallaj, për shkak se me qitë qalëm, para njerëzive, se unë e qfarë këmishe, e qfarë kundra, e qfarë sako, e qfarë pantolë, e ki dyti veshët për shkak se Allah u neve në ordnon dhe në thot, fa emma binia me ti rabbi ke fa hadith. Zotë e në thot, të mirët e Zotit, kalëzovu njerëzive. Nëse Allah të ka dhonë të mira, kalëzovu njerëzive. Mos e mba për veti. E nëse ki njët, ki dyti veshët për shkak që Allah ja ka dhonë këto të mira, edhe donë që ta shpalos të mirën e Zotit, që Allah i ka dhonë, e ka se vapë të Allah. Ama nëse ki del i pari veshët për qalam lëk, ky vepër nuk pranohet Allah. Edhe pse, tu ditë veshën, tu ditë hajnë, tu ditë pinë, tu ditë hecin, tu ditë shkojnë, ushtrojnë, ky ushtrojnë për shkak se me konë ma i fortë, ki ushtrojnë për shkak me konë ma i heshëm, ama i pari e ka se vapin, i diti është adet i ti, dhe më tonë, nuk ka se vapë të Allah o gjellëshanu. Pastaj, pejgamberi alayhi salatu sallam thot, e përmend edhe hijretin në këtë hadith. Ai cili ban hijret për Allahun dhe pejgamberin sa. E tash, a ka hijret? Hijret për pejgamberin nuk ka. Se pejgamberi alayhi salam ka vdek. Hijreti ka qenë prej Mekë në Medinë, braktisja në vendit, të një vend islam, për me praktiku islamin më mirë. Nëse me një vend je, me një vend që nuk është musliman, në Evropë, shembol, edhe nuk mund është me praktiku islamin tanë, atërë ti e ki haram me ndetë taj vend. Ti e ki obligim me u shprëngull me një vend që ka mund është me praktiku islamin, namazin, agjërimin, zeqatin, haqin, e kështë më ratë. Ama nëse jemi një vend tash, shkijeve, shembol, për momentin, edhe jo muslimanve, jeton me një vend që, jo, që nuk janë musliman, ama nuk i pengese për me falë namazin. Atëherë nuk e ki obligim me bo hijret. E kërë kanë pas musliman me bo hijret, e kanë pas obligim, kërë s'kanë mujtë mu falë në Mekë. S'kanë mujtë mu falë në Mekë. Kërë për nga mirë, alisëm ka shku në Medine, atëherë e kanë pas obligim musliman me bo hijret prej Mekë në Medine. Ama momentin që është shliru Mekë, atëherë së musliman të kanë pas, nuk e kanë pas obligim me bo hijret, po kanë mujtë me praktiku islamin edhe në Mekë. Andaj, me tjera fjallë, nëse ne, një musliman, mund të praktikon islamin ku jeton, atë nuk e ka obligim me shku në Mekë, në Saudi, po jeton shembol në Evropë, jeton shembol në Azi, apo këjdujna. Ama me një vend, nëse jeton një musliman, edhe ka shtypje prej jo muslimanve, edhe nuk mund të falë namazin, nuk mundet gruja ta kete mbulesën, ta mbojë mbulesën jashtë, atë ky musliman, ne i themi, ti e ki obligim me lënë atë vend, me shku me një vend tjetër, ku mundesh ti ta praktikosh islamin, ta falish namazin, ta mbash mbulesën, ajo grua e kështu me radhë. Kjo është, në thonë, me fjalë shkurta rreth këti hadithit, për fund, duhet neve ky hadith na jep me dije se veprat e njerëzive ndohen dy pjesë. Ka njerëz të cilët bëhen për adete edhe jo sipas sunetit, e këto vepra nuk i pranohen te Allahu xhelashanu.
ka njerëz të cilët e veprat e tij bën vetëm për Allah. E këto veprat e tij që bën vetëm për Allahun, këto vepra pranon, edhe nëse ai vepër bëhet ashtu sikur se e ka bërë pejgamberi alayhis salatu sallam. Si e cekëm edhe në fillim, një vepër për me konë i pranum, për më bo kabul të Zoti, duhet me konë me sinceritet, për Allahun, edhe ashtu sikur se e ka bo për nga mirë alayhis salatu sallam. Andaj ne lusim Allahun xhelaluhu, që veprat e tona, sa do që tjetë e vogël, bëni men, sa do që tjetë e vogël vepra, bëne për Allahun tanë, më se bën për sy e faqe. 10 dinarëve, 10 dinarëve. Ku t'i japsh, një fukan ras, jepe për Allahun xhelaluhu. Se qatë kime e gjithë. Ama nëse ti e banë qatë 10 dinarë, apo një euro, jep me t'pa filoni, apo me t'fotografuë, për me nxerë në Facebook e në Instagram e ku e dihona atë ketë vepër, Allahun nuk e pranon, nëse nuk është për Allahun xhelaluhu. Andaj ne lusim Allahun xhelaluhu që veprat e tona, sa do që t'jenë vogla, t'jenë për Allahun. Edhe t'jenë në pajtim për përshmëri me veprat e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Elusim Allahun xhelaluhu që këtë ditë të agjërimit Allahu kabul dhe makbul të na bën. Elusim Allahun xhelaluhu që gjunat e tona, ata të cilët i dim dhe ata të cilët nuk i dim, Allahu makfirat të na bën, xhenet el firdaus nasib të na bën. Amin wa akhidawan alhamdulillahi rabbil alamin.